kam patur nevoj të jemë bashkëpuntore, e hapur e drejtsis. Se mendoja se mund të më shkeleshin edhe këto të drejta tjera që jo nuk ka ardhë për të folur. Dhe jam detyruar të filmoj keni qta, takuar, që që ka, që kam qënë dhe kam... Më ju si thatë që e keni takuar të penduarën? Sigurisht që e kam takuar. Pas i është marë në pyetje? Po. Dhe qëfar ju ka thënë, qëfar keni biseduar të është në djere shqetsuar që mund të gjenet për balë reziku të dekonspirimit të saj? O, Luan, ta po ju flasë kështë si kur më po, fali, se kemi jot, pike në halit se mund të nafusin njërës në probleme. Të kuptoj drejt dh dhe unë kanda jam këtu, të ndikoj dhe, dhe i bëj thirje. Dhe kam takuar, po them këto, po s'mund të them më shumë se i rezikoj jetën qyqes. I rezikoj jetën, nuk ka bërgj në kuptimin e kësaj gjëje. Nuk ka bërgj. Asa jo, as familja ti, edhe kur thash që më mirë të ishtë në burg, thash më mirë të jeta. b Nuk është nërmale, të përcilë një informacione nga brënda jashtë në forma presionuese, në forma abuzuese, në forma tila. Unë them, nëse, a, unë po shprejme dhe në këtë formë, ma dhja dojtë, a dojtë ju them diqka tjetër. E kam pyëtur babajnë tim, sepse normalisht që unë në gjithë moment duaj që kjo gjarje të zbardhe si që kam pretenduar dhe do të pretenduar gjithë për gjithë zbardhe, për gjithë dojtë hetimi dhe zbardhje, për gjithë dojtë rasti. E kam, kam thënë, shprejmish, orë edhe policisë, Aty ishin disa polici, disa njerës tjere. Nëse ka bërë diçka, familia ime, kuptot pas i kaluam disa, disa orë, dy ditë e këshu, ju lutem, a mund të bashkëpunoj, a mund të bashkëpunoj me ju. Pra ju e një gatshme të bashkëpunoni me policinë dhe me prokurorinë për gjithë shka që mund të qojtë e këzbarje e zvërtetës për të njarje? Unë kam 4 ditë që më kanë marru fuqit të thonë jam e gatshme, për nuk me merë kushë. A do një tani që të them dhe diqka tjetër dhe mund të amohoj? Mund të amohoj, po kam ruaj të prova. Kam shkuar në gjithë, edhe i thashtë të prokuroria, po, nuk po të regoj që andodhi brënda, jo për një gjo, po nëse do jetë e nevojshme, do a them, se s'ka gjë aty janë njerëzit, kur mos të për detajet tjera. Kam shkuar dhe ju kam thënë, jam gati se po më vinë dhe gjëra dhe informacione dhe pasigurira dhe presione, jo nga familja viktimës që të qarojmë. Familia viktimës nuk ka absolutisht as duha të përmëndë sepse kanë drejt dhe më thënë të kene emocione negative por, ja, ndaj meje. Por, sensi, se... ndaj meje në sensin ndaj situatës mediatike sepse kanë halt malë dhe unë e kuptojte. Dhe kam thënë madje, kam shprehur shprehimisht me gojen time, ti hapin kamrat në polici. Kam thënë, edhe nëse vërtet mund të këtë ndodhë një gjë, se po në hapen konflikte të reja pa di gjë me njerëz i zdim që ka ndodhë ore më mërni, bashkëpunoni me mua, ju qoj unë ku t'jen ata, ju qoj unë, ju tregoj unë ku janë ata. Hajtë dëni me mua, vetëm ju lutëm respektoni privatsi e jetimit, vetëm respektoni procedurën e jetimit, mos në një gjëra jashtë, pa dalë gjitha. Mirë, kjo është një apel kretë legjitim dhe njërzorë në fakt, për të gjitha ta që kanë dorë dosjen jetimore dhe din fakta, apo kanë dëshmi, të bëjnë maksimumin të zbatojnë ligjin, fund fundit të respektojnë sekretin hetimor, sepse është i lidhur, njërë është i lidhur me jetë njerëzisht dhe mund të kryojë pa dushim një reakcion pas taj që mund të afus në një vorbul paruk dalje dhe gjithë këtë proces. Ju në mesajin tuaj të sotëm, po e quaj mesaj statusin... A, më falni, shpresoj që Ministri uh, Manja, shpresoj që... Uh, ku ka Sa të, të, të pyës, ja, po? sepse ju thonin në fundë uh, i drejtojnë i Zotit Rumbullaku, a do më Zotit Rumbullaku, kërkoj ulsimanjës se emrin tim se mbasa i kujtojt. Ju njeni me Ministrën e Drejtsis? Jo, nuk njeni personalisht. Po pëse i thoni mbasa i kujtojt? Qëfar detaj ka po, pati, në tër, mes që duhet i kujtojt? Do se gjo, sepse kam kërkuar vetëm të respektoj ligjin, në gjithë do moment, procedurat dhe ligjin dhe bashkëpunimin me drejtsin hapur, jo të penduar as pa penduar as me kryu historias gjë. Kam pasi unë pashtë të që është duke ndodhur tjetë, nuk dhja vla që atë bëja, asë mërista, asë policia, asë prokurorisë, kisha që atë bëja, që atë bëja, ku të flisja, në rrugë nuk mund të flasë. Sigurisht. A flitet në rrugë? Më thonë ju, a mund të flasë në rrugë? <coughs> dhe janë të gjitha video të regjistruara. Tanë një vetë me gjithë që mund të bëjnë është në fusin mua në burë, këta të më mua, se jam dhe të që edhe të ruaj gjitha provat dhe gjërat e... provash keni ju që thatë keni, kemi provat, nëse mund të... <coughs> mund të andimojmë në të rast policin që të kthej dhe mëndjen nga ju. Keni prova, prova që lidhen me, me, me nëngjarjen, me ta akuzuarit në nëngjarje? Këto gjëra sigurisht, për drejtë unë thash, më prist një brënda se duat dëshmoj, por se qfar doja dëshmoj, aty sigurisht që duat a dëshmoj e brënda. Sigurisht. U luta dy dit, duke aqë sa filloa të bërtit më të madhe. Ishin për një rast tjetër që janë dëshmitar vjetë burra nga Baldreni. Dëshmitar janë brënda në komisariat Kishin ardhë për i rast tjetër që apëndodhët në Baldre, një në gjarë aty, dhe erdhe në gjithë grupë për në gjarë në vetë. Dhe aqë në panë të dëshpëruar, sa than, ikë mëjë se je burnesh, thanë, edhe kur dovele për familjen, ke gjërat e balansuar këto, s'ka gjë, thanë, përdoj sa s'pot presin, s'ka gjë, ne jemi dëshmitar që ti po flete po kërkon të flasësh. Janë vjetë burra nga baldreni. E të hapin kamrat, komisariati i lejës dhe gjitha. Tani, unë nuk do të flasë më kur se ku të flasë. Tani kam frik nga ta. Unë i prita dy ditë flisja. Unë kam frik. Nga kush ke frik? kam frik nga kushdo që mërë dëshmin time aty brënda se në për jashtë. A ju me ndoni djeni e rezikuar në nëse dëshmia juaj mund të ekspozojt si që ka ndodhë dhe me fakte të tjera të dosis. Zotri bët fjalë më falë njëse. Jo, jo, të <laughs> lutën. kuptoj, e kuptoj gjëndjen të uaj dhe... Atëherë, unë kisha... E para punë si herë është e përgjithshme profesionale dhe që gjëratë shkojnë drejtë fundi, në kuptimit e hetimit dhe zbulimit të shkojnë në korekci e para, me qënëse në këtë vënd gjithë shkallë gjithë dhe 2 minuta dilte në lajmë nga policia, gjithë dhe i versioni, e para është që është e drejt që mos të ketë abuzime. E dyta sepse sigurisht nuk kam si ta më hoj se do thoja që jam egoist jam më madhe në botë, që ke frigit e familjes dhe gjitha, jo nga familja viktimës, theksoj dhe njëherë, se kanë dënafusin komente të tila jo. institucionet që jo, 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 jo fare dhe e fundit fare sepse ishte me shumë rëndësi. Atere me qënë Ishte me shumë rëndësi e, që farë dëthoja. Nërtila, unë e, e kuptoj gjëndjën tuaj dhe naturisht. Nda ju ftova sot që kjo emision të shërbejë dhe si një apel për institucionet, për drejtus të policisë, prokuris. për prokurisë. A mund të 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 për punën e ministrit? Po, që thatë i okay, të i thoni drejtorit përgjishë. Unë për shpresoj gjithë... që në këtë deklaratën që ka dhënë sot, të ketë marë për në mëndjën e vetë, mesajin që ka marë për meje dhe për i si tim ligjorë, Uh, a jos josop, keni, I keni dërguar një mesaj në njështë, që farë i shkuar një atë mesaj nëse mund të në uh, nga e uh, përni? A duhet që ta ledzoj? Po, nëse, nëse në nuk përbën Në përgjithësin, jo, jo, jo së përbën se kam kërkuar në që se s'po dhja ku të flisja, që atë bëja, këtë takoja, këtë takoja, këtë takoja më s'kapit dhe. Po, nëse, nëse dhe, mund të... Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër nuk kam asë gjë për fëshehur. A tërë. Zotë i Ministrë për shëndetje, quëm nërtila haqia, dhe familja ime mendoj së është në rëzik për jetën, se ishte momenti ku në ndihesha që s'merë të askush dëshmi. Për të gjëra dhe që qëdia. Ju lutëm më dimoni. Kam dashur flasë në policitë legjës, prokurori në lidi me vrasjen që në gjinë 2-3 ditë më parë, 2 ditë rjeshtë. Kam pritur disa orë e nuk më takoj askush. Ju përgjërohem të pak të mlimoni të shpëtoj familjen. Në policitë legjës, prokori të legjës, Nuk, nuk shkeli më kur me folë, do të he, heshti për gjithmonë, sepse ju luta dy ditë, s'kam më besim tash. Kam qarë në komisariat, janë qytetarë djetra burra dëshmitarë, e kam kamra ku jam lutur për shumor të flasë. Nëse nuk ju takoj ju, unë largohem familjarisht, bashk me krejtë familjet, ndo shta dhe fisin tim pafajshë me kisha fjallën, sepse fisi haqia nuk ka si konflikt me familjen Nikulaj më vjen keqë se zdua të i grisi majhën vëndit tim dërnë këtë pikë, por rezikohet jeta. Duhet parandalojmë në është talindjën e një hasmërije të re që po paralajmërojt, ju lutëm më përgjonë, përgjë, ju, ju përgjëro më pristim, falni. Kërtojnë. Kërështë në mesaj, dhe të një të një gjë ka bërë edhe përfacu si imë ligjorë. Dhe uh, normalisht, nëse njerëzit njerëzi të manipulojnë situata apo institucionet, kanë format të ndryshme se mund të marrë goditje familja ime nga dikush tjetër, dhe për të kriuar situata që e bën familja viktimës. Unë doja që thjeshtë të ndimoja hetimin, Kax. Nërtila, me që nësejme në fund të kohës që kam rezervuar për ju, një mesasht të fundit që keni për drejtus të policis, për prokurorin dhe e, që farë doni të thoni atyre në këtë kontekst të njëjarjive ku jemi dhejta një me qëllim që i gjithë angazhimi ju e të bëhet mbështetes për të kriuar mundësin që të zbardet e vërteta, praj sa dini ju, por edhe të, po. të, të, të parandalohet që është me po. rëndësishmja efekti i këti reakcioni. Po, atëherë, sigurisht unë unë tani me thënë drejtën zdi kujt i drejtohem. Se kur shkën policit venit... Mund kujti, të drejtoheni drejtorit për gjithëshëm të policisë së shtetit, mund të drejtoheni prokurorit për gjithëshëm okay. gjithashtu, mund të drejtoheni... -pa, gjith... pa ne po them, kujti drejtohem tani, kujt? mund të i drejtojni për, për okay. uh, drejtorit për gjithë shumë policisë shtetit? Drejtorit për gjithë shumë policisë shtetit, i drejtojmë që kjo është ndodhin ndodhit ashtë, ndodhin, ndodhin, ndodhin informacionit, nuk kam që akëthejmë rapsht, asgjë, por që të ketë një jetim sa më dinjitoz në lidhje me uh, rolet e grupit të strukturuar kriminal. Kjo është shumë rëndësishme për mua, shumë, jo për mua, për mua, për familjen time dhe për Edmond Hagjin, sepse kjo është familja ime në këto momente. Vetëm kjo është familia ime. Dhe po bëjthirit, ashtë më si dojnë, si familjarë, si dojnë. Po ju e si thatë është djali gjatë gjajtë tuaj dhe... Pa tjetër. Dhe naturisht është... Dhe të ju lutëm policisë së shtetit, edhe njëherë, nëse është ligjore, nëse është profesionale, të mos nëzirë as një asë një të dhënë tjetër, dhe të faktoni të gjithë rolet në këtë grup të strukturuar kriminal dhe për zbuluar sigurisht vrasjen e Zotit Nikulaj. Por, ka shumë rëndësi rolet, sepse nga këto role mund të dalin përosit si të vërtet. Dhe kjo shumë rëndësishme. Nga anë atjetër, dojë them që mbroja uh, një sa më shumë jetën dëshmitarës i pënduar.